Rikthehemi studiot nderuar teleshikues, nga momenti në moment pritet një aktivitet I kryeministrit Endri Xhafo, I cili do të përurojë fillimin e punimeve për gjimnazin Sami Frashi këtu në Tiranë, I cili u shem pas tërmetit. Ndërkohë ne kemi në kënaqësinë kemi në studio Dorian Telitin, I cili është drejtori I Kabinetit kryetarit bashkë Partinë Demokratike dhe njëkohësisht ekspert ekonomie. Zoti Teliti, kënaqësi të jemi bashkë. Kënaqësi. Është e bisata ditë që Partia Demokratike zhvillon takime me ekspert ekonomistë, keni pasur takime për shembull I fundit në radhë, mos gaboj ka qenë ai me Konfindustrin, dhe keni biseduar për problemet ekonomisë dhe atë çfarë Partia Demokratike mendon të ofrojë qytetarëve dhe operatorëve të biznesit në rast se vjen në pushtet. Jeni në kuadër të përpilimit në një programi ekonomik apo ai 2007-s merret të transpozohet në 2017-s merret të transpozohet në 2021-shin? I nderuar, ne kemi praktikisht pothuajse një muaj gjysmë, 2 muaj, që kemi krijuar kontakte të vazhdueshme dhe takime të vazhdueshme si në terren me qytetarët dhe bizneset, po ashtu edhe në selinë qendrore të Partisë Demokratike me përfaqësuesit e tyre. Kemi takuar fasonët, kemi takuar turizmin, biznesin e vogël e të mesëm, dhomën amerikane, mikrofinancën, konfindustrin, e kështu me radhë kemi bërë afërsisht 14-15 grupet interesit kryesore dhe kemi ende në program gjatë ditëve dhe javëve vijim për të kryer dhe qëllimi ka qenë I fokusuar në 2 shtylla kryesore. E para analiza mbi situatën aktuale. Pra, realiteti shqiptar është thelluar, kriza e realitetit shqiptar është thelluar akoma dhe më tepër në kuadër si të tërmetit, po sidomos të pandemisë. Pra, nuk është që neve nuk kishim problematika ekonomiko-sociale dhe përpara tërmetit dhe para pandemisë, po këto problematika ekonomiko-sociale, pra kriza ekonomike që ishte e shtrirë, praktikisht e ulur këmbëkryq në Shqipëri, u thellua me përmasa teje të mëdha, sidomos gjatë këtyre muajve të fundit. Dhe njëkohësisht, pra, nga një anë diskutojmë çfarë sfidesh po kalojnë ato aktualisht, dhe në anën tjetër marrim dhe shkëmbejmë mendimet mbi këndvështrimin e tyre se si do të zhvilluar ekonomia shqiptare dhe sektorët e ekonomisë në të ardhmen, e cila ndihmon edhe Partinë Demokratike në rifreskimin e programit të saj. Rifreskimin, patjetër, sepse 2017 konjunktura ndryshon. 2017 me 2020-2021 nuk kemi në të njëjtën situatë ekonomike. Kështu që problematikat janë shtuar ndjeshëm, kështu që cilat kanë nevojë për të reflektuar edhe masa shtesë, politika shtesë, si sektoriale, ashtu edhe mikrofinanciare, le të themi pra ndërhyrjes në aspektet të ndryshme të sektorëve, gjithmonë me objektivin për të siguruar mirëqenie për shqiptarët, për të siguruar vende pune dhe të sigurojmë që biznesi I vogël I mes apo I madh qoftë ai të ketë një mundësi për të zhvilluar, se sot po flasim për mbijetesë. Por ama në të ardhmen duhet që biznesi të zhvillohet, sepse duke zhvilluar biznesi, zhvillohen edhe individët të cilët punojnë në biznese, që kanë pronësi të, po dhe punësuarit e tyre, automatikisht dhe konsumatorët kanë më tepër para se familjet shqiptare kanë njerëz të punësuar dhe konsumojnë, duke pasur konsum më tepër prodhohet më tepër dhe hym në zinxhirin pozitiv le të themi të rritjes ekonomike. Dhe njëkohësisht edhe shteti merr të ardhurat më tepër për të financuar për arsimin, për shëndetësinë, dhe themi përbujësim për sektorët të ndryshëm, të cilët sot fatkeqësisht janë të braktisur, siç e kemi parë, sot parat publike, parat tona, të mia tua edhe 3 milion shqiptarëve nuk shkojnë për ne, po shkojnë në xhepat e disa njerëzve, pra na u shpall luftë ndaj Covidit, duke na kufizuar të gjithë dhe ne me të drejtë, bazuar dhe rekomandimet e OBSH-s, por në anën tjetër kundër përgjigjja që duhet të vinte nga vetë strukturat shtetërore, pra nga qeveria shqiptare, që t'i bënte ballë le të themi problematikave që vinin nga karantinimi, ishte në mënyrë disproporcionale me 10 herë më pak. Zoti Teliti, një nga masat që ka njoftuar kryeministri Rama dhe po ashtu edhe antar tjerë të kabinetit që është në shqyrtim është ajo e heqjes të TVSH-s për një fasho të gjerë biznesesh, ka pas qenë dikur 5 milion lekë xhiro në vit, u bë 2 milion, pra domethënë u futën në skemen e TVSH-s ata që nuk paguanin, ndërkohë që sot mendohet që nga 2 milion fasha e xhiros vjetore të zgjerohet të shkojë në 14 milion ose 140 milion të vjetra. $20,000 le të themi që ta kuptojnë. 100 kush ka xhiro vjetore deri në $140,000 në vit nuk paguan, nuk është pjesë e TVSH-s. Apo e çarmatos në një farë mënyrë qeveria Partinë Demokratike nga argumenti I taksave të ulta dhe I përjashtimit biznesit vogël nga taksat. I nderuar, çdo qeveri, politikat e saj I tregon në vitin e parë të mandatit. Në vitin e fundit të mandatit, në muajt e fundit të mandatit, të marrësh dhe të kopjosh atë që kundërshtari yt politik, konkretisht Partia Demokratike, ka 7 vjet që e kërkon. Pra uljen e barrës fiskale, kjo është thjesht tallësh me njerëzit.
E dini ju, zoti Xhafo, që gjatë tyre 7 viteve nga rritja e taksave, qeverisja aktuale ka marrë vetëm si efekt të rritjes taksave 2.1 miliard euro më tepër në arkën e shtetit. Si ka shpenzuar? Keni parë rrugë përveç ta heqin bypassin e Fierit, i cili nuk ka mbaruar ende. Keni parë një rrugë tjetër të shtruar në Shqipëri? Ka mbaruar për pasur prezentuar? Nuk është prezentuar si rrugë ka mbaruar, por ju asiguroj që pjesa sigurisë dhe pjesa e tabelave që janë pjesë e projektit ende nuk kanë mbaruar, dhe to mund ta verifikoni shumë edhe ju shumë thjesht me anë të operatorëve tuaj, me anë të operatorëve tuaj në terren. Jo, nesër do udhtoj vetë do ta shoh se si do ta shikoni dhe fatkeqësisht do më jepni të drejtë. A keni parë spitale të ndërtuara? A keni parë korpuse universitare? Po flasim për 2.1 miliard euro, nuk jam pak 2.1 miliard euro. 2.1 miliard euro do thotë që për çdo qytetar praktikisht jeton 700 euro për frym që ne të kemi paguar. Shpenzimet kanë shkuar atë që keni parë dhe ju, atë që kemi konstatuar të tërë, atë që konstatohet nga raportet zyrtare dhe të ndërkombëtarëve, që korrupsioni në Shqipëri vazhdon të rritet ditë ditës. Dje doli raporti radhës për nivelin e korrupsionit në Ballkan dhe fatkeqësisht Shqipëria rezultoi përsëri vendi më i korruptuar në Ballkan. Pardje doli një studim i barometrit ballkanik, i cili shpreh qartë mbi mbjerimin ekonomik që po jetojmë ne shqiptarët. Konkretisht, 26% e shqiptarëve, pra nëse kemi 3 milion banor, 700.000 shqiptarë nuk kanë mundësi të paguajnë faturën e ujit, të dritës dhe të qiras. 16% nuk kanë mundësi të paguajnë huan, kredin që kanë marrë. 50% e shqiptarëve, pra 1,5 milion shqiptarë, nuk kanë mundësi të paguajnë faturën për të ngrohur, jo thjesht për drita për të ndriçuar, por faturën e të ngrohtit. 19% nuk arrin dot të ezaurojnë, le themi, pagesat minimale për ushqime dhe për veshje, dhe ke 64% e cila nuk ka mundësi absolutisht të bëjë asnjë ditë pushimi të vetme. Pra kjo situata aktuale vjen si pasojë e keq menaxhimit. A ka resurse Shqipëria? Po ka. A mund një parti politike ta bëjë Shqipëri si Zvicra? Jo, nuk mund ta bëjë. Por që t'japi një jetesë më të mirë dhe t'i bëjë ballë sfidave, patjetër që është detyrimi i çdo qeverie. A e dini ju i nderuar që gjatë tyre 3-4 muajve të pandemisë, sa kemi marrë ne mesatarisht nga arka e shtetit të gjithë bashkarisht nga 10 euro për frym. Ku njëkohësisht kontributi im, joti dhe 10 qindra mijë të tjerë që punojnë, në një muaj të vetëm është disa herë më i lartë se 10 euro, apo jo? Ku ndihma e qeverisë shqiptare në masë 96 milion euro, sepse deri më sot aq është disbursuar nga arka e shtetit për gjithë këto paketat ekonomike që shprehet qeveria, dhe bie mesatarisht me një llogaritë të thjeshtë që çdo kush prej nesh ka marrë për gjithë periudhën e pandemisë, duke folur dhe ditën e sotme, vetëm nga 10 euro për frym. Pra, përgjigjja që i erdhi nga qeveria shqiptare për të ndihmuar ekonominë ishte një përgjigje totalisht inekzistente dhe prandaj janë vetë institucionet ndërkombëtare, nuk është opozita, por janë vetë institucionet ndërkombëtare që shprehen qartësisht në vlerësimet e tyre. Shqipëria do të ketë recesionin më të madh në Ballkan. Si e shpjegoni me që jemi në këtë pikë, duke pasur parasysh pak kundër argumentet e qeverisë, prandaj po ju pyes eurobondin dhe kërkesën që ishte disa fish më lart nga 2 herë më lart nga vetë nevojat e qeverisë shqiptare. Atëherë eurobondi është borxh. Sepse më kujtohet, po mirë borxh është, po më kujtohet për shembull zonja Jorita Tabaku, e cila tha që ishte dështim e tjera, ndërkohë që eurobondi nga ekspert të paktën që unë i vlerësoj dhe që dihet që vetëm me Edi Ramën nuk janë, u cilësua sukses. Atëherë, eurobondi ishte një borxh në tregun ndërkombëtar. Shtetet, qeveritë, kur prezantohen në tregjet si vendaset e tuaja. Vetëm një parantezë thonë Shidoni, kur Endri Xhafo dhe Dorian Teliti shkojnë në një bankë dhe kërkojnë një kredi për ta bërë të kuptueshme për teleshikuesit, në rast se janë të besueshëm, banka i jep kredin. Në rast se nuk janë të besueshëm, po. Domethënë qeveritë besimin, atëherë qeveritë nuk kanë risk në sy të investitorëve, vendas apo të huaj. Qeveritë, shteti, arka e shtetit nuk ngel asnjëherë pa para. Në momentin që ngel arka e shtetit për para, gjenden instrumenta për ta furnizuar atë. Një nga instrumentet është rritja e taksave. Një instrument tjetër është të marrësh një borxh shtesë për të zëvendësuar borxh. Zakonisht, ashtu siç është bondi shtetëror, bonot e thesarit. Bonot e thesarit në vërtetë i emeton Banka e Shqipërisë, po emeton në emër të qeverisë shqiptare, të shtetit shqiptar. Dhe ato konsiderohen me risk zero, pse? Sepse shteti i mbulon ato me anë të taksave, të tatimeve, të cilat gjithmonë do të vazhdojnë të vinë të ardhur në arkën e shtetit. Pra, të marrit eurobond, fakti që u konkretizua veprimi nuk është një lajm. Veprimi e konkretizojnë dhe vendet më të falimentuara, vendet me problematika më të mëdha të botës. Edhe vendet e botës së tretë mund të marrin. Me çfarë interesi merret borxhi është një tregus. Tu vin tashti. Pra nuk është sukses mora apo s'more borxh. Dy janë aspektet. Një, me çfarë kostoje more borxhin, dhe e dyta si do ta shpenzosh ti borxhin. Të ndalemi pak te pika e parë. Me çfarë kostoje more borxhin. Po kjo qeveri, e cila sot mori para 2-3 javësh, mori një eurobond për 650 milion eurosh me afat 7 vjeçar,
Po kjo qeveri, po këto ministra, 2 vjet më parë, morë një eurobond, po 7 vjeçar. Dolën 3 musketierët, kryeministri bashkë me 2 ministra dhe thanë, tregjet na besuan më shumë se më përpara, për arsye të reformave tona. Ka një tregues për të vlerësuar besueshmërinë. Nuk është ajo që thot Doriani, as ajo që thot Endri Xhafo apo tjerët. Treguesi është i qartë dhe është tregues financiar, quhet marzhi i riskut. Sa më i lartë jetë marzhi i riskut, aq më i ulët është besimi ndaj ekonomisë dhe financave publike të një vendi. Tani marzhi i riskut i vitit 2020 është më i ulët se ai i vitit 2018, pra që ne pas kemi rritur besueshmërinë? Jo, është e kundërta. Marzhi i riskut i vitit 2020 i këtij eurobondi, krahasuar me eurobondin e po kësaj qeverie, të po këtij kryeministri, të po këtij ministri financa de facto de jure, se i dinë se janë gjërat, është 0,88% më i lartë. Që ta kuptojnë qytetarët shqiptarë se 0,88% ndoshta duhet një shifër e pakuptueshme. E përkthyer do të thotë, ne do të paguajmë vetëm për shkak të rënies së besueshmërisë së qeverisë shqiptare në politikat e saj dhe në zbatim, do të paguajmë për 650 milion euro çdo vit, do të paguajmë 5,7 milion euro më tepër interesa. Falë, interesi ishte 3,5% këtë vit? Jo, interesi mund të ishte 3,5%, por marzhi i riskut është rritur me 0,88, sepse norma bazë e interesit ishte ulur nga 0,6%, është aspekt shumë teknik. Jo, atëre është aspekt shumë teknik për ta kuptuar. Fakti është që me kushtet, po të kishim dalë në 2018. Endri Xhafo dhe Dorian Teliti shkojnë marrin një kredi. Në fund fare marrin 1 milion lekë të reja kredi. Dhe në fund fare të kredisë, mbas 7 vjet shohin sa kanë paguar. Nëse kanë paguar, le themi 1.250.000, pra kanë pasur kostën 250.000 për 1 milion, në 7 vjet, i bie që kanë marrë një kredi relativisht të mirë. Nëse kanë më të lartë. Unë do të bëj një kazus tjetër. Endri dhe Doriani shkojnë të dy të marrin kredi në bankë. Unë e kam marrë në vitin. Eurobondi i si vjetshëm do të ketë në fund koston më të lartë nga ai që mor para 2 vjetësh? Patjetër do ketë koston më të lartë se ai që mor para 2 vjetësh, sepse Eurobondi si vjetshëm e kishte normën e interesit 3,62%. Po ai i kaluar ai i kaluar e ka pasur afërsisht 0,2% më pak, po mirë thash, 0,2% më pak, por ajo që ka rëndësi është marzhi i riskut. Sepse t'ju a them që ta kuptojnë qytetarët shqiptarë, 1 minutë një kazus. Ju merrni kredi sot në bankë, unë e kam marrë para 5 vitesh. Varet çdo gjë fillon nga norma bazë interesit e Bankës së Shqipërisë. Para 6 vitesh, norma interesit që unë do përballesha për të marrë kredi ishte 4%. Dhe sa do i besueshëm të isha unë, sikur të isha një klient shumë i besueshëm, do të më shkonte plus 4 të tjera, do shkonte 8% norma interesit. Vini ju sot. Ju keni një besueshmëri më të ulët, keni një të kaluar më të keqe se sa imja. Po duke qenë se norma interesit është 0,5% norma bazë, ju vendosin një marzh risku 5%, më të lartë se timi që e kisha 4 përpara. Dhe ju shkoni 5,5. Tani në sytë e qytetarëve ju merrni me 5,5 borxhin, unë e kam marrë me 8%. Ama unë jam më i suksesshëm në biznesin tim se kam një historik më pozitiv. Pra ajo që merret, llogaritet marzhi i riskut kur bëhet analiza ekonomike, financiare për sa i përket një bondi, eurobondi borxhi. Pra sa është risku yt? Risku tregon besueshmërinë. Momenti që kryeministri dhe 2 ministra thanë ne jemi më të besueshëm se të kaluarën, nuk mos i let qytetarët mos besojnë as mua, as ty dhe as kënd tjetër, po të shohin shifrat që nuk janë fare shqiptare. Janë shifrat të institucioneve ndërkombëtare që shprehin qartë. 0,88% më shumë është rritur rrezikshmëria e ekonomisë shqiptare, e cila përkthehet, ja thash, në 5,7 milion euro më tepër interesa në vit, që në kuadër të 7 viteve që Eurobondi thon 40 milion euro, dhe që 40 milion euro i nderuar, e dini sa janë? Është më tepër se sa fondi vjetor që paguan buxheti i shtetit për gjithë për 60.000 familjet me ndihmë ekonomike. Mund të ndërtosh me 40 milion euro, mund të ndërtosh 20 shkolla si sa mi frashë që do të inaugurojë sot kryeministri, ndoshta është një shkollë e prishur në kuadër tërmedi që u restaurua nga fillimi këtu e një vit e gjysmë më parë, me hije të forta dyshimi kjo. Mund të ndërtosh me 10 qindra qendra të vogla shëndetësore. E kam dëgjuar nga ekspert me arsimit pranë Partisë Demokratike kur u prish. Rikonstruksioni një shkolle i tullave dhe i suvave nuk ka të bëjë me strukturën. Gjimnazi Partizani është bërë vitet 60. Absolutisht, Sami Frashëri. Ajo psoi goditje në strukturë, kështu që rikonstruksioni, domethënë nuk e bënte atë të fortë. Është shumë e vërtet, strukturat është një gjë dhe pjesa tjetër pastaj është fasadë gjithë. Por informacioni që kemi ne është që ndërhyrjet që janë bërtuar 2 vjet më parë në Godin kanë ndërhyrë edhe pjesa strukturore për të krijuar disa ambiente. Megjithatë, kjo do të verifikohet në të ardhmen nga organet e drejtësisë. A kanë ndërhyrë në strukturë të Sami Frashëri? Kështu kemi informacionet që kanë ardhur në zyrtarisht, jo zyrtarisht që kanë ardhur në Partinë Demokratike, gjë të cilat do të verifikohen normalisht
nga organet kompetente, nga ata që kanë bërë denoncimet përkatëse. Këto janë informacionet që neve kemi. Megjithatë, kohë do e vërtetoj. Se ata të webit janë gati për të nxjerrë lajm, domethënë kolegët e webit. Këto janë informacione që neve kemi. Nuk janë informacione të verifikuara. Kështu besoj që lajmi do të bërë bazuar në informacione të verifikuara, siç është fakti që 26% e shqiptarëve sot nuk ja dalin të paguajnë faturën e ujit, dritave apo të qiras, apo fakti që Shqipëria vazhdon të jetë vendi me korrupsionin më të lartë. Besoj që këto janë lajme të verifikuara dhe mund t'i përdorni shumë mirë edhe në webin tuaj. Ti rikthehemi pak asaj që po diskutonim. Të kullundrisesh më mirë të marrë një shprehje nga jugu, pra të menaxhosh më mirë të ardhurat, si në një familje, si në një shtet që është një familje më e madhe, është një mënyrë që të bëjë të lësh më shumë para në fund të muajit më njanë. Tani, kjo është e vetmja ofertë që Partia Demokratike ka për shqiptarët, ne do të jemi më strikt me korrupsionin, do ta luftojmë më shumë, do të kemi më shumë para, apo ka dhe ndonjë ofertë konkrete? Një prej tyre ishte çështja e taksave për biznes e vogël, po që ju thatë kryeministri po ju kopjon, dhe në fund të ditës kur shkojnë kutinë e votimit, njerëzit do thonë Rama ma bëri. Qytetarët shqiptarë do kuptojnë që kjo është tallja e kryeministrit në javët dhe muajt e fundit të qeverisjes së tij, pasi siç e thash, kryeministri Rama, një qeverisje duket në vendimarrje që merr vitin e parë. Të kujtojmë premtimin e këtij kryeministri që është sot në fuqi në fushatën elektorale të vitit 2013. Tha, unë çdo lëvizje dhe filozofinë time do ta shpreh në vitin e parë. Dhe në vitin e parë ai që bëri ishte rritja ndjeshme të taksave, gjë që vazhdoi ta bënte vit për vit, dhe tashmë, edhe 2 vite më parë, ishte po ky kryeministër që ne kundërshtonin veprimin e tij, vendimin e tij për të ulur kufirin nga 5 milion lekë të reja të TVSH në 2 milion lekë të reja të TVSH, na akuzonte atëherë. Kur ne thoshim mos ul kufirin përkundrazi rritjen, na akuzonte ky kryeministër që prezantonte idetë tonë, sot thoshte ju mbështesni informalitetin. Tashti një ditë të bukur, ky kryeministër e pa që falimentoi me ekonominë. Dhe ekonomia i doli praktikisht që ka dalë nga duar dhe kusuret për i vuajmë të gjithë ne. Dhe thotë si rezursë të fundit. Vetëm një sekond të lutem. Ta mbaroj të lutem, 10 sekonda. Ta mbaroj është si puna ti nxënësit që ngelin klasë. Ngelin klasë 2014, 15, 16, 17, 18 dhe 19 dhe di shumë që thotë, ore, pse mos kopjojnë nga i shoku që ka përpara bankës. Dgjoj një sekond, dhe tashmë merr programin e opozitës, por është diçka. I bëjmë thirrje kryeministrit nëse ka marrë vendim për të kopjuar programin e Partisë Demokratike, ta kopjojë të tërin. Le të kopjojë dhe propozimin ton për uljen e çmimit të energjisë, le të kopjojë dhe propozimin ton për sa i përket shmontimit të PPP-ve me miqtë dhe shokët e vet, dhe ta kopjojë dhe propozimin ton për sa i përket uljes së çmimit të naftës, taksës të karburantit që ka rritur me 240 lekë që e paguajmë unë dhe ti sot dhe gjithë qytetarët që kanë mjete motorike të vogla apo të mëdha qofshin ato, më tepër për çdo litër karburanti. Le ti marrë të tëra për si paketë, nuk bëhemi xhelozne. Ju asiguroj që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare kryeministri të bëjë ç'të dojmë. Ato dëme që ka bërë në 7 vite qeverisje, nuk ka shqiptar që ta votojë të japë atij mazhorancë përsëri. Por kryeministri, nëse ka vendosur të kopjojë programin ton, më mirë sa të presim dhe ca muaj sa të vimë në një qeverisje dhe ta implementojë që sot, por ama ta marrë paketë të plotë të tërën, sepse ai e di shumë mirë, siç është shprehur edhe jo zyrtarisht me miqtë dhe shokët e vet, që programi i opozitës shqiptare është një program i cili sot i bën mirë ekonomisë, i bën mirë vendit dhe shkurton kohën për të dalë nga recesioni që neve jemi. Atëherë, nëse e ka thënë, domethënë nuk e di se duhet është si puna e informacionit Sami Frashi duhet verifikuar. Patjetër që po. Kurse duke gjykuar nga aktet, dhe akti është deklarimi zyrtar për të arritur për ta çuar në $140.000 në vit shifrën e biznesit vogël që përshtohet nga TVSH-ja, pyetja që më lind natyrshëm duke ju dëgjuar dhe juve është, a janë rrethanat që detyruan kryeministrin të veprojnë në këtë mënyrë, sepse ju vetë thatë në fillim, kemi tërmetin, kemi pandemin, pra në kushtet e reja në cilat jemi, një qeveri e përgjegjshme, qoftë ajo e majtë apo e djathtë, do të marrë disa masa. Në pamundësi për t'i kënaqur me paketa fiskale, të gjithë, atëherë merr një masë për të lehtësuar biznesin e vogël. Pra biem dakord që kjo është masë për të lehtësuar biznesin. Pra biem dakord që propozimi i opozitës shqiptare këtë e thot qeveria vetë. Pra bie dakord qeveria deri para 3 javësh që doli me këtë propozim, kishte një pozicionim të kundër, pra hap i rëndësishëm, pozitiv, është që qeveria bie dakord që propozimi ynë ndihmon biznesin. Të sqarojmë një gjë vetëm për teleshikuesit, argumentin e qeverisë duhet sjellë në mendje kur e bëri këtë masë ishte për të formalizuar ekonominë, sepse ju thatë na akuzojnë ne si informal e tjera. Dakord, po unë thjesht po sqaroj për teleshikuesit, pra hallka biznesi vogël, biznesi madh, ata që furnizonin biznesin e vogël me mallre të tjera, ishte një arsye në mënyrë që të filloni të veproni me fatura e tjera. Që ta qartësojmë për shqiptarët shqiptar. Në botën ideale,
atë botën e fantazisë që do donte çdo kusht jetonte, në botën ku çdo gjë funksionon në mënyrë perfekte, çdo subjekt do të jetë i përfshirë në TVSH. Okej. Në botën ideale. Fakti është që duke qenë se gjithë bota, gjithë vendet e botës nuk jetojnë, nuk kanë arritur optimumin e tyre, maksimumin e tyre, do të thotë që ata janë të detyruar për çështje edhe të karakterit social, të bëjnë disa diskriminime pozitive, pra të bëjnë disa përjashtime. Në Shqipëri tash ne jemi në kahun e kundërt të botës ideale. Kemi 1001 hallës, që thash në pak më përpara, ku 1 në 4 shqiptar nuk paguan dot faturën e ujit, drita dhe të qeras. Pra jemi në kahun e tjetër. Jemi në kahun ku Banka Botërore thotë 1 në 2 persona, pra gjysma populacie jeton me deri $5.5 në ditë. Imagjino çfarë mund të bëjë një person me 150.000 lekë në muaj. Asgjë. Dhe në këtë moment ty të nevojë të bësh të kundërtën e asaj që do të bëje po të ishe në momentin ideal. Pra duhet të kryesh përjashtimin, sidomos të biznes, flasim për biznesin e vogël, duhet të rrisësh kufiri ndjeshëm në mënyrë që këto biznese që janë kryesisht edhe vetë punësim, që ti nuk ja siguron dot me anë politikave tua, të jenë të suksesshëm në botën, në vendin e tyre, në atë vend, në atë lagje, në atë zonë, në atë fshat, në atë qytet, ku ata duan të bëjnë atë biznesin e vogël, dhe njëkohësisht është një masë e cila formalizon ekonominë. Pse e formalizon? Duhet ta shkurtojmë pak se duhet të lidhem me kryeministrin. Po, sepse e thjeshton gjithë aktivitetin dhe e bën atë të gjurmueshëm. Pra, po të shikojnë, kryeministri nuk ka marrë thjesht propozimin ton, po ka marrë dhe diskursin ton. Pra, ato justifikime, ato shpjegime që neve kemi dhënë për vite e vite, për 3-4 vite fundit që ne kemi qëndruar, pra uljes së taksës dhe përjashtimit biznesit vogël nga TVSH-ja deri në 14 milion lekë të reja ose $140.000 xhiro vjetore, kryeministri sot tashmë e përdor edhe si argumentin e vet. Por kjo nuk do të thotë që ai nuk do të japë llogari për 2.1 miliard euro që ka marrë më tepër në arkën e shtetit dhe si pasojë rritjes taksës gjatë këtyre 7 viteve, apo për 2.3 miliard euro të tjera që i ka bërë rritje të borxhit publik. Dhe ne nuk kemi as korpuse universitare, nuk kemi as rrugë të shtruara, nuk kemi as spitale, sepse e pam dhe gjendje shëndetësore, nuk kemi as bujqësi të mbështetur, përkundrazi e kemi të braktisur me fonde më pak, me mbështetje direkte më pak se sa vitet e më parshme. Pra praktikisht parat ku kanë shkuar për kontratat koncesionare PPP 1.9 miliard euro dhe vazhdojnë të shkojnë në xhepat e miqve dhe shokëve me tendera, patjetër të paracaktuara, po tashmë që na bën edhe në petkun e tenderave sekret, duke përdorur edhe instrumenta ligjore të cilat janë shumë që përdoren rrashe shumë specifike. Pra abuzimi vazhdon të rritet dita ditës. Ka ndodhur në 30 vite të ketë abuzime, por ajo që e bën një vend të ecë përpara është pikërisht minimizim, pra ulja vit pas viti duke ulur, duke u përmirësuar. Ne fatkeqësisht kemi konstatuar të gjithë, bashkërisht gjithë qytetarët ndjejnë nga njëra anë rënje të mirëqenies tyre, rritje të nivelit të korrupsionit, rritje të nivelit të problematikave. Të lutem që mos bijmë në përsëritje se ka filluar aktiviteti i prezantimit edhe për gjithë teleshikuesit që janë të interesuar të ndjekin se si do të projekti i ri Sami Frashi dhe të lidhemi më njëherë pas pak. Këto momente po bëhet një prezantim video, ne do ta shohim dhe do dëgjojmë fjalën e kryeministrit, por një pyetje. Ju thatë që janë rritur taksat e naftës e tjera. Me sa kuptoj, ju jeni drejt uljes së barrës fiskale për qytetarët. Ku do të zëvendësohen këto para? Nga do dalin këto para? Është pyetja që bëjnë të gjithë kur ulen me lapse dhe me letër. Se ka qenë ca kohë që zoti Basha thoshte taks e shesh 9%, biznesi i vogël jashtë ulje kësaj, po shteti me taksa mbahet. Patjetër që po shteti me taksa mbahet, dy gjëra janë të sigurta në jetë, vdekja dhe taksat. Ai që është diskutueshëm është cili është niveli optimal i taksave. Sot të heqësh TVSH-n dhe taksën dhe tatim fitimi, le themi të biznesit vogël me xhiro deri në 14 milion lekë të reja, ta siguroj që vlerësimet janë bërë edhe nga ekspert në kombëtar, bazuar në realitetin shqiptar që ke 40% informalitet, dhe 90% e operatorëve, pothuajse 90% e operatorëve janë bizneset vogla të mesme me xhiro deri në 14 milion lekë të reja, ta siguroj që nuk ka për të pasur absolutisht impakt negativ në arkën e shtetit dhe qeveria di shumë mirë këtë gjë, prandaj dhe e ka propozuar tashmë. Por përkundrazi do të formalizoj tregun dhe formalizimi i tregut do të sjellë edhe më shumë të ardhura në arkën e shtetit. Sot taksa e biznesit vogël shkon drejt formalizimit amnistia, që është një. Jo, amnistia nuk bëhet. Shikoj, amnistia e keni dëgjuar çfarë tha? Amnistia bëhet për emigrantët. Se ku janë këta emigrantë? Nuk e ka përjashtuar. Por pa deklaruar qartë burimet e financimit. Në të ardhmen nëse do të ketë denoncime, thanë atëherë neve do të bëjmë verifikime. Praktikisht, ajo që ndodhi në kohën e pandemisë, ku parat e pista filluan të blenin bizneset të cilat u cënuan nga pandemia, se është një fenomen që neve na vjen informacione ditore.
bizneset të ndryshme në kuadër të pandemisë humbën shëndetin dhe pronarët e tyre duan që t'i shesin ose nuk ja dalë dot se kanë dhe kredi. Dhe çfarë bëjnë? Shkojnë ta mafiozët, ta kriminalët, shkojnë ta që kanë bërë krime nga më ndryshme dhe në vendet e Europës, që kanë parat e pista, këta që mbuluan gjithë Shqipërinë me kanabis, shkojnë dhe i blejnë të biznese. Dhe nëse që i blejnë të biznese, praktikisht ato po formalizojnë, duke përdorur dhe sistemin amnistisë, skemën amnistisë fiskale, tashmë ata na dalin qelibar, akullore, siç thoshte përfaqësuesi i PS-së Durrësit, dalin akullore përpara ligjit dhe tashmë hidhen në treg si biznesmen të suksesshëm. Po nga i kanë burimet e financimit, nuk i kanë si mua si ty që punoj me dirës së balli dhe mundohemi dita ditës, po i kanë në formate tërësisht antiligjore. Amnistia s'duhet të jetë për to. Amnistia duhet të jetë, prandaj amnistit nuk duhet bërë dhe çdo 2-3 vite. Amnistia do një konsensus të përgjithshëm. Momenti që do bëhet një amnisti, duhet që gjithë kampi politik, ju e bët në 2011, po s'kishte konsensus apo jo? Nuk kishte konsensus dhe prandaj kemi bërë një amnisti shumë pjesëore, e cila ka qenë një kërkesë dhe që përsëris ka qenë një kërkesë për që më pas të miratoj ligji antimafia. Po të mos bëjë amnistia, nuk miratoj ligji antimafia që është edhe sot në fuqi, ka qenë një kërkesë e Bashkimit Evropian për të integruar Shqipërinë, ndonë pastaj integrimi u bllokua nga 3 ligjet e famshme dhe ju e mbani mend, ose më konkretisht u bllokua nga ai kryetari i Këshillit të Qarkut Fierit. Qose ti rikthej memorjes, dhe ajo që ndodhi ishte që u bë me le të themi me minimalen e mundshme për të respektuar kërkesën e Bashkimit Evropian për integrim. Kurse sot askush nuk na e kërkon, përkundër azisojnë ndërkombëtarë shprehen bëni shumë kujdes sot me këtë amnisti, me këtë praktikë të re, me këtë propozim të ri, dhe ajo që është e nevojshme është po në Shqipëri mund të ketë nevojë për një amnisti. Edhe unë bie dakord në parim. Por do të bërë një amnisti e cila të sankcionojë që nuk do të ketë më amnisti për 30 vjet të ardhshme, për 40 vjet të ardhshme, dhe do të jetë një amnisti e studiuar mirë nga ekspert, por e mirë pranuar totalisht në mënyrë unanime nga gjithë kampi politik. Pavarësisht kush është në mazhorancë apo në opozicië, në 30 vite ndryshojnë mazhorancë dhe opozitën, dhe nga tërë kampi dhe themi shoqëria mbar dhe shoqëria civile kështu me radhë. Pyetja e fundit. Po. Në zgjedhjet amerikane George Bushit, babait edhe Bill Clintonit, mbeti e famshme shpreha është ekonomia idiot, që bëri që George Bushit u mbas zgjedhjet edhe pse vinte mbas një suksesi amerikan në luftën e parë të qirit. Sa ndikon ekonomia, paketa ekonomike, sa do e mirë menduar jetë ajo, në Shqipëri, a do tjetë ajo që do të bëjë Partinë Demokratike të vinë pushtet nëse po, nëse do të vi, apo edhe të le themi një hapje Partisë Demokratike, se jemi sot që flasim në hapjen e të shumë trumbetuar në zgjedhjen e njerëzve sipas parimit një antar, një votë etj. Etj. Por ajo që i mungon gjithë këtij projekti kaq të bukur në letër është që nuk keni një detaj, dhe këtë kam pasur rast ta diskutoj dje edhe me kolegën tuaj Albana Vokshi, nuk keni një detaj se si këta njerëz që do të zgjedh baza antarësia e Partisë Demokratike do të renditen pastaj te listat në fund. Detajt i kemi të qarta. Detajt lista nuk ka, renditja në lista do dali më vonë, nuk ke. Do ta lej këtë pjesë që ta mbyllim intervistën e të. Për sa i përket ekonomisë. Por 2 minuta. Janë qytetarët shqiptar që neve sot i konstatojmë, duke i takuar ata ditës, konstatojmë që problematika kryesore është ekonomia. Problematika dytë është prapë ekonomia. Problematika tretë është prapë ekonomia. E katërta e pestë edhe është prapë ekonomia. Pra ekonomia është ajo që kanë sot më shumë problem njerëzit. Ne do prezantojmë një projekt ekonomik shumë ambicios, por tërësisht të bëshëm. Fal një sekond, ta mbaroj të lutem. Po mbaroj, një sekond, po nuk të humbet fillim mendimi, se si nga ata që humbet fillim mendimi kollaj. Dua të them që ka ikur koha kur edhe bar do ham vetëm ju vetëm mos ziheni me njëri tjetrin. Besoj që ka ikur koha sepse njerëzit sot janë shumë racional, edhe ndonë se të kaluar mund të kemi pasur raste sporadike të kësaj shpresë, besoj që njerëzit bëjnë mendimin e tyre bazuar në një logjik shumë qartë. Por nga ana tjetër kemi edhe faktin që kush do të jetë ata që do të implementojnë këtë program ekonomik, këtë program social, programin në shëndetësi, në arsim e kështu me radhë, që janë ekipet politike dhe teknike, le të themi, të opozitës shqiptare. Dhe për sa i përket hapjes, nuk ka pasur as hapje as mbyllje, Partia Demokratike është e hapur, siç thotë një miku im, mjafton të afrohesh derës dhe dera hapet vetë, është edhe elektronike, kjo ishte përbatut. Ka njerëz, individ, me shumë respekt ndaj tyre, që cilën në historikun 30 vjeçar, politika normalisht është si sinusoidal, pra ke ulje ke edhe ngritje. Ke momente që mund të kesh një aktivizim më të lartë të aspektit dhe kohor edhe të pozicionit, siç ke edhe momente që mund të jenë me një aktivitet më të ulët.
që është vendimarrje e forumeve të Partisë Demokratike dhe ta heqim shprehjen 4 vjetër dhe 4 vjetër dhe 4 ky dëgjoj me këtë kurbën Në Partinë Demokratike ka njerëz me eksperiencë. Duket sikur Partisë Demokratike ka hyrë në një virus, domethënë që po e çon kurbën e pjesëmarrjes në parti në mënyrë Jo, nuk është më flas për kurbën e pjesëmarrjes, po flas për aktivizimin që çdo kush bën në strukturat e Partisë Demokratike, nga niveli më i ulët në nivelin më të lartë. Unë kam 14 vjet që jam aktiv në strukturat e partisë. Nëse do ta kapim aspektin kohor je i vjetër apo i bie që dhe unë që ngam i vjetër. Kështu që nuk 4 vjetër dhe 3 në Partinë Demokratike, unë besoj që ka njerëz me eksperiencë dhe njerëz me shumë eksperiencë. Dhe çdo kush që ka dëshirën për të dhënë kontributin e tij, ju asiguroj që do ta ketë ato mundësi. Do jetë kartë kjo, se ishte për zotin Berisha ishte një kartë shumë e fortë hapja e partisë, domethënë në 2005. Se tash zoti Basha do apo s'do të jetë në këtë moment krahasimi me zotin Berisha në gjithë fokusin e gjithë analizave, sepse si që patë edhe dje, Kryesia e Partisë Demokratike, bazuar në statutin e miratuar nga anëtarësia e Partisë Demokratike këtu 2 vite më parë, miratoi procedurat e përzgjedhjes së kandidatëve në nivel të karakterit politik dhe ekzekutiv në nivel qendror dhe lokal për çdo deg, le të themi, apo për çdo qark të Partisë Demokratike. Çdo kush që do të ketë mundësinë, do ketë aftësinë që të propozohet nga anëtarësia e Partisë Demokratike dhe më pas të marrë besimin e tyre për të qenë në këtë grupin e madh, në pishijen e madhe të individëve, të njerëzve, të cilët do të kenë nesër mundësinë për të garuar në pozicionet e deputetëve, kryetarë bashkive, drejtuesve të lartë e kështu me radhë, duhet që të shkojë dhe të jetë sa më afër me njerëzit dhe qytetarët me anëtarësinë e Partisë Demokratike dhe kjo do na bëjë dhe neve më mirë le të themi si politikan, pasi duhet qenë se ne sot nga dje fatin tonë kemi të lidhur dhe me atë që mendon antari thjesht, pra ulet ai distancimi midis nivelit të lartë dhe antarit të thjesht të partisë, do na bëjë dhe ne më të përgjegjshëm, do na bëjë dhe neve, do na detyrojë ne praktikisht që neve të jemi më afër me tyre dhe të shërbejmë më mirë qytetarëve. Sepse sot Partia Demokratike ka 110.000 anëtar. Do shprehte të publiku idenë e një partie që po demokratizohet së brendshmi. Vendimi i djeshëm ka qenë një hap shumë i rëndësishëm përpara drejt demokratizimit të Partisë Demokratike dhe ne shpresojmë që edhe partitë e tjera ta përqafojnë se do t'i bëjë mirë politikës, po t'i bëjë mirë edhe politikanëve dhe drejtuesve. Dorian Teliti të falenderoj nëse Endri Xhafo dhe Dorian Teliti do të votoheshin nga baza, do të ishin në listën e madhe, por asgjë nuk thot në udhëzimin tuaj se kush do të ishte i pari në listë Dorian apo Endri. Nuk e thot udhëzimi, e thot statuti i Partisë Demokratike është këshilli kombëtar. Atëherë statuti i Partisë Demokratike është vendimi final i renditjes së kandidatëve për deputet, meqense keni hallin te deputetët, aty e keni pyetjen, vendoset me vendim final nga këshilli kombëtar. Janë hapa të cilat janë sankcionuar në statutin e Partisë Demokratike, statut i cili është miratuar nga po këta anëtarë nga 110.000 anëtarë dhe PD-s. Pra këta kanë rënë dakord për këto rregulla loje dhe ne thjesht po i forcojmë ato akoma dhe më tepër. Pra Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike do të përcaktojë listat. Mirë, të nderuar teleshikues, duke falendëruar zotin Teliti njerëz mos ta mbyllim kështu pa falënderim po patjetër. Në vit zgjedhor do futemi sezon zgjedhor.